Jam në studio me gazetarin Arman Bajrami, i cili mbulon gjysorin dhe kronikën. Mirë se erdhe, Mandi. Mirë mbrëma, faleminderit. Duket sikur është një javë që ka nisur me ngjarje. Nuk po mbyllim dot 24 orë, 48 orë pa një ngjarje, u godit një grup këtu, ndalime këtu. Kemi mbyllur javën e kaluar me ngjarje të rëndësishme, ndalime për drejtorë rrugësh. Si e sheh këtë panoramë? Si mund t'i rendisje? Për hir të vërtetës, mund do ta nisja që nga muaji i shkurt ka qenë një java e parë, muaji i shkurt ka qenë një javë frytshme për organet lizbatuese si prokuroria dhe policia, ku në një rend kronologjik përveç dy ngjarjeve të sot me të cilat u transmetuan me kronikat e kolegëve tonë, në datën në 2 shkurt si operacionin e parë më të fortë, goditjen më të fortë të ligjit kundër krimit për këtë muaj, do konsideroja si të parin operacionin Enigma nga policia e Tiranës, i cili u publikua nga zoti Ardi Veliu, i cili pak ditë më pas edhe u emërua si drejtuesi i policisë së shtetit. Operacioni Enigma ishte operacioni i arrestimit të 4 personave, të cilët dyshohen të jenë pjesë e një grupi kriminal i cili ka kryer ekzekutimin e Devi Kasmit mbrëmjen e 29 janarit. Ndërkohë që në të njëjtën ditë u pasua, kjo dit u pasua me dy operacione tjera, me goditjen e ish-zyrtarëve të autoritetit rrugor shqiptar, cilat i përkasin dy hetimeve, një hetim i prokurisë Elbasanit dhe një tjetër i krimeve të rënda, ku hetimi i nisur nga prokuroria Elbasanit dërgojnë pranga ish-drejtorin e RSH-s Andi Toma dhe ish-drejtorin Dashamir Xhika, si edhe 11 persona tjerë, të dyshuar si të përfshirë në abuzime me fondet publike në ndërtimin e rrugës Elbasan segmentit rrugor Elbasan-Gjinar. Sipas prokurisë, dyshohet të jetë shkaktuar një dëm prej të paktën në 5 milion euro. Ndërkohë që në të njëjtën ditë, Prokuria për Krimet e Rënda bëri kërkesë në gjykatë për caktimin e masave të sigurisë mungesë, 3 masa arrest në burg, një masë e dytë për zotin Dashamir Xhika dhe për dy ish-zyrtarë të tjerë të RSH-s, përkatësisht Alben Salite dhe Aksel Qurduka. Në këtë rast, Prokuria ka edhe dyshimin, prandaj dosja ka kaluar te Krimet e Rënda, se është edhe dyshimi i korrupsionit dhe i shpërdorimit detyrës, ndërsa në dosjen e Elbasanit kemi vetëm shpërdorim të detyrës dhe vjedhje përmes shpërdorimit të detyrës. Dakor, këto janë çështjet më të rënda, por duket sikur ka një dinamik. Duket sikur dita po kap tjetrën për të bërë goditje në Shkodër, në Elbasan. Kryeprokuroria ishte dje në Elbasan, pikërisht dje pati një goditje në Elbasan. Sot ishte në Durrës, ndoshta mund të ketë në Durrës. Vjen kjo si pasojë një fryme të re që ekziston në të dy institucionet, si në prokurori, në polici. Dim që vjen kjo marrëdhënie mbas një ngërçi që ka pasur, qoftë ministria e brendshme me prokurorin, mbaj mend edhe deklaratat të ish ministrit ajri publike për prokurorin e kohës, e Ana Sjellta, pra është një frymë bashkëpunimi, apo është thjesht rutina dhe thjesht ka hyrë mekanizmin funksionim, si? Unë duhet kam një frymë optimiste, dua të besoj që gjithë kënë gërçë që ka qënë të paktën i trashguar prej vitesh, besoj se këto goditje janë shkëndijat para të një të impulseve të reja të prokurorisë kundër goditjes krimit. Dua të kujtoj që me ardhjen krye të organit qendror të akuzë, zonjën Sarta Marku, besoj se edhe fryma ndryshimi titullarit do të sjellë një frymë të re dhe besoj se këto janë provat e para të një fryme të re që krye prokuroria po vendos në sistemin e hetimit. Dhe gjithashtu shikoj si pozitiv bashkëpunimin mes institucioneve prokurorisë dhe policisë, se patjetër pa një bashkëpunim të tillë nuk do të mund kishim këto rezultate. Dakor, në fakt goditen grupe nën akuzat të rënda përveç rastit të rrugës Elbasan Gjinar nuk ka goditje për atë që quhet krimi ekonomik. Nëse do t'i referohemi gjithë historisë së kriminalistikës, thelbi ka qenë pikërisht tek ekonomia. E dëgjova në një emision brëmë dhe e sjellë këtu në vëmendje. Al Capone shekullin e kaluar në Shtetet e Bashkuara kishte bërë shumë vrasje për evazion fiskal. E kapën në fund të fundit. Kështu që krimi ekonomik, ndërkohë goditja për të arritur tek ky krimi ekonomik ka filluar paralel me këto akuzat e tjera të rënda.
Organet lizbatuese e kanë të gjithë shtratin ligjor për të operuar dhe për të goditur grupimet kriminale apo segmentet të caktuara të krimit duke i goditur në pjesën financiare. Unë do marrë shkas, Krye Prokuroria Marku këtë javë ka qenë në analizat vjetore në rrethë, ka filluar me Shkodrën, pastaj me Elbasanin, sot ka qenë Durrës, ku nëse do shkëpusja vetëm një pasazh nga fjala e saj para prokurorëve të Durrësit, zonja Marku ka thënë që përveç prokurorët nuk duhet ndalen vetëm në hetimin e veprës penale korruptive, por të thellohen dhe në hetimin pasuror. Ndërkohë, paralelisht, Prokuroria për Krimet e Rënda, për çdo dosje që kanë shqyrtim, paralelisht e ka detyrim ligjor që fillon edhe një procedim penal mbi pasurinë. Praktika ka treguar që këto hetime fillojnë në pamje të parë të suksesshme, shoqërohen me sekuestrime dhe mëtejme konfiskime të pasurive të mëdha që pretendohet të jenë pasuritë të siguruara nga burimet paligjshme. Por me kalimin në shkallët e tjera të gjyqësorit, është vënë re që këto pasuri gjithmonë paksohen, pjesa që i mbetet për kapital shtetit është gjithmonë shumë e vogël. Dhe unë uroj që përveç goditjes që pretendohet që të bëhet në vijim, drejtësia të arrijë deri në fund që ti mbaj dhe ti kaloj në pronësitë shtetit këto prona, ta provoj që janë të siguruara në burime të jashtëligjshme dhe pa tjetër ti kaloj ato në pasuritë të shtetit. Me qënë se shkon për ditë në gjykatë, ndjek gjykatat kryesisht, është folur dhe herë të tjera për krim ekonomik, por nuk di që herë të tjera gjykatësit mos të vinë me makinat e shtrejnëta në punë. Kam dëgjuar këto kohë që sikur kam filluar të mos shihet më parkimi atyre makinave të rënda të fundit, kur shkojnë për gjykata, mos kisha hall me si kaloj ato parkimet me makinat të shtrejnëta të rreshtuara njëra pas tjetër. Si është situata? Konstatimi është i saktë, por unë do të kujtoja që zvoglimi i performancës vizive të prokurorëve dhe gjyqtarëve ka nisur të zbehet, nëse do të shprehem në thonjza, të zbehet që pas një deklarate të ambasadorit amerikan, i cili në një dalje të publike përmendi që në një dalje ku kishte pjesëmarrës edhe gjyqtarë dhe prokuror, tha një frazë që ta riprodhoi të saktë, është më shtrenjtë se automjeti që ka mund të parkuar jashtë. Dhe që në pas asaj deklarate, u vuren në fakt gjyqtarët, larguan paksa bizhut, larguan paksa nga jo jeta e shtrenjtë të dukje. Por për hirë vërtetës në ditë e fundit konstatohen që gjyqtarët apo prokurorët kanë ndryshuar dhe markat e makinave, kanë marrë makina më të vogla, në basë e ka edhe raste pastaj që përdorin transport publik apo mjetet motorizuara shumë më dobra. Filluan të vinë me autobus në punë? Ka edhe nga ato. Ka edhe nga ata. Po, i kanë lëtë makinat... Dhe kjo e gjitha duhet të shikojmë dhe kontekstin e përgjithshëm, është dhe në frymën e reformës në drejtësi në procese sipër, e vettingut që qëndron pezull mbi, ose të paktën duket në horizont vettingut, dhe besoj që kjo i bënë që të demonstrojnë, të manifestojnë këto lojë sjellje. Ndjehet si atmosferë, ka një lojë tendosje, bas gjithë kësaj që ka nisur, se e shoh edhe në situata politike, po edhe të rendi, edhe të gjyqësori e shoh, duket sikur sistemi po fillon të punoj dhe gjitha palët kanë frikë se si do të funksionoj. Pavarësisht se gjitha palët mund t'i kenë blinduar ca dyer me shpresën që nuk do të kapen. Ka një tendosje në sistem. Ka një tendosje në sistem, është e vërtet, ka një tendosje, atmosfera mund të konsiderohet paksa e paqëndrushme ose e paparashikueshme, dhe kjo pasqyrohet, sistemi për hirë vërtetës ka element, qoftë prokuroria apo gjykata, ka absolutisht element shumë të mirë, gjyqtar dinjitoz, apo ashtu edhe prokuror dinjitoz. Por vihet re, të pak në nuk konstatoj, si një gazetar që jam çdo ditë në salat e gjyqit, konstatoj që për shkak të kësaj ti presionit për gjithshëm, ka raste ku kemi gjyqtar apo prokuror që ndërmarin veprime përmes dosjeve të tyre, veprime me të cilat në base duan të bie në sy, në qoftë se do të thonim, duhet të bie në sy, por njëkohësisht nga ana tjetër shikojmë edhe vendimarrje qoftë gjyqtarëve apo kërkesat prokurorëve, të cilat diktohen nga ky presion i madh, dhe unë paktën nuk dua të përmend raste konkrete, por
kam konstatuar, unë dhe kolegët e mi kemi konstatuar dhe vendime të cilat, vendime të gjukatës, të cilat në një situatë tjetër do të ishin krejtësisht kundërta. E qartë është, si pasojë këtij presioni, le të themi e kësaj frike pa që më thon ka një lloj druajtje që vihet re ose të paktën nga ne vihet re në sistem, qoftë tek prokurorët, qoftë tek gjyqtarët, ka një lloj druajtje. Megjithatë është akoma fillimi, nuk mund të kuptohet nëse do të jetë do të vazhdojë apo se si do të vazhdojë, sepse është fillimi në fakt. Të gjitha palët janë ato goditjet e para, por nuk dihet se ku deri ku do të shkojë. Ka në plan për arrestime dhe ndalime të tjera, do të kemi surpriza gjatë këtyre ditëve? Besoj se po, të paktën në rastin e hetimit të dosjes për abuzimet me rrugën në segmentin Tiranë-Elbasan me drejtuesit ish drejtorin e ARSH-s Dashamir Xhika dhe dy zyrtarë të tjerë, cilët kanë dhënë akuzën e korrupsionit. Prokuroria është në ditët e saj të para të hetimit dhe patjetër që në ditën e vijim ose të paktën nga informacionet që un kam, është që do të zjerohet më tepër ky hetim. Prokuroria është në fazën e verifikimeve e hetimeve, po mbledh gjithë dokumentacionin, raportet që janë bërë në lidhje me ndërtimin e rrugës dhe besoj dhe të paktën më shpohuar që do të ketë edhe të tjera flet arreste, mbase edhe në nivellet larta. Pra do të shkojnë vertikal, mendon, pra në nivele më të larta se sa? Kjo i përket hetimit, në varësi të fakteve që prokuroria do arritë të provojë, të disponojë dhe pasaj do pasqyrohen dhe me kërkesat në vijim. Do një dosje tjetër që po vërtitet, por që mund të ketë ndonjë shtes, apo nuk e ndonjë informacion për momentin? Po, ashtu si që e thashtë edhe në fillim, unë duat të shikoj si shkëndia optimiste, dhe besoj që në ditën në vijim do të kemi tjera lajmet bujshme, apo dosje tjera të bujshme. Po, pregatiten në prokurori dosjet të caktuara, ndaj, ose të rihapen dosjet të pushuara, apo të mbyllura, apo të lëna në hares? Po, besoj se po, sepse është vetë krye prokurorja Marku, e cila e ka pohuar të fakt në analizat që ka bërë në të qytete, dhe duat them në informacionit që kam në prokurim për krimet e rënda, analiza do tjetë të mërkurën e javës tjetër, kështë është pracaktuar. Dhe në këto qytete ku është zhvilluar dheri tashmë analiza, zonja Marku ka pohuar për rihapjen e dosjeve të pezulluara, apo të shtërnguara, të penguara për arsyet ndryshme. Dakor, tund të falenderoj Mandi për gjithë informacionin që solle. Në studio isha me Armand Bajramin, gazetarin e Kronikës dhe gjyqësorit në ABC News.